Ju përshëndes nga zemra e Tiranës, këtu ku ndërthuret arti, bukuria dhe cilësia në mënyrën më të përsosur të mundshme. Gjendem tek Orion 3, në rrugën e Kosovarve, fare pranë liçenit të Tiranës. Sepse Orion ditë zgjedh pozicionin strategjik për ndërtimin e tij, por nga ana tjetër, me ndryshimet rrënjësore që bën, jep një tjetër zhvillim kësaj zone. Projekti është një kombinim mes njësive të banimit dhe shërbimit, me zgjidhje funksionale optimale, me vetrata gjata për të patur një lidhje sa më të fortë me ambientin brenda dhe atë jashtë, me fasadë të ventiluar me travertinë e cila jo vetëm që ndron shumë bukur dhe me klasë estetikisht, por siguron dhe një eficiencë energjetike. Sot jemi rikthyer për të bërë së bashku një tur në ambientet në hapësirat e Porcelanosa nga Primera Group, e cila ka gjetur shtëpinë ideale këtu në rezidencën Orion 3. I pozicionuar në një nga zonat më të lakmuara të Tiranës, Orion 3 ndodhet vetëm 5 minuta larg në këmb nga liçeni artificial dhe përballë me kompleksin e lojrave olimpike. Me këtë vendodhje strategjike, Orion 3 është afër rrugëve kyçe të qytetit, duke siguruar akses të menjëhershëm në gjithçka që ofron Tirana. Njësitë e shërbimit që zgjedhin të akomodohen në këtë ndërtesë e kanë të garantuar suksesin, dhe kjo fal pozicionimit të saj, arkitekturës së objektit, sistemimeve të jashtme dhe lidhjes që ka fasada me ambientin e jashtëm. Kjo fal edhe dritës natyrale që e shoqëron përgjatë gjithë ditës biznesin e akomoduar në Orion 3. Primera Group, simboli i dizajnit dhe i cilësisë, ka krijuar një ambient, një hapësirë ku imagjinata juaj mund të lulëzojë. E jani me mua në këtë showroom gjetësës. Sa po vë këmbën këtu, sa po futesh, mund të shohësh ndërthurjen e stilit dhe funksionalitetit. Në këtë showroom mund të vini dhe të shihni se si mund të duken në detaje të gjithë elementet që do të përbëjnë shtëpinë apo zyrën tuaj të re. Përshëndetje, si jeni? Unë jam Karolina Janina nga Porcelanosa dhe dua t'ju them mirë se vini në showroomin ton më të ri në qendër të Tiranës. Shumë prej jush e njohin këtë si brand, por mbasi nuk e dini që ne jemi ekspozuar këtu, pikërisht në këtë ambientin e bukur që na ka bërë Orion 3-she, me një fasadë travertine fantastike, po më e rëndësishme disa pamje xhami që neve na lejojnë që ju të shikoni showroomin ton nga jashtë brenda. Normalisht kjo hapësirë mbase mund të jetë pak e vogël dhe neve kemi zgjedhur pikërisht gjërat më pikante për të ekspozuar këtu, siç mund të jetë ky ambienti që në bashkëpunim me arkitektin e famshëm Zaha Hadid, Porcelanosa ka krijuar pikërisht këtë linjë. Patjetër është një fokus shumë i madh pjesa e pllakave, por ideja e mospërdorimit të pllakave vetëm në tualete, dhe kjo është ajo gjë që unë do t'ju tregoj pak më tej, funksionet e ndryshme që mund të ketë një pllak. Përdorimi i pllakave nuk mund të limitohet vetëm në tualete, dhe ne kemi krijuar tamam një ambient dhomë gjumi këtu për të treguar përdorimin e ndryshëm të materialeve të ndryshme. Te kjo koka krevatit kemi zgjedhur një mozaik në fakt të bërë prej metali, ndërkohë që mbrapa garderobës, si alternativë të një tapicerie që mund të jetë pak më e vështirë për të pastruar, është vendosur pikërisht kjo pllaka në thurje. Gjithashtu pllakat mund të përdoren thjesht për veshje dekorative, siç mund të jetë një mur ku vendoset televizori ose një kredencë. Normalisht, pjesa e dhomës së gjumit nuk mund të jetë pa kompletuar pa një tualet të bukur. Neve këtu kemi munduar të tregojmë finiturat e ndryshme që janë në trend në këto vite, siç është kjo që është në brash titanium, e njëta finiturë e cila ndiqet tek pjesa e vaskës, dhe një material shumë interesant që ka të bëjë me gurin natyral, i cili në këtë mur është i përthyer. Natyrisht, neve nuk i kemi treguar gjithë aspektet e showroomit tonë të ri, sepse ju mirëpresim që të vini dhe të shikoni ato vetë.
shumë I lumtur që dëgjoj që Porcelanosa ndan me ne këtë eksperiencë me standarde të larta të bashkëpunimit dhe cilësisë me kompaninë ndërtimit Orion, lider tashmë në treg prej 25 vitesh. Bashk do të shihemi në video të tjera prezantuese të projekteve nga Orion Construction, aty ku ëndrrat bëhen realitet.